Qofë se je single, nëse i përqen fotografi, e rregullon për me provoku na ideal ose ana sjellta, sapo? Jo, jo, s'është, jo. E për çka rregullohet ajo? Për pikë çefit tam. Nëse te prohet normal që është e gabume, po që nuk mundesh me i thonë dikujt, me a drejtu gishtin, pse ti i rregullon fotot. Normal që fotografia duhet më editu dhe editim nuk kupton veç me hek rrudhat edhe diçka tjetër. Po ki kontrast, ki ngjyra, ki me shtu në efekt, në grej, në i diçka. A doa një fije floku, diçka qëto, është me se normal. A ja te projnë, është e vërtet që i korë, ose që ja te projnë. Se po shtu jetën? Mos provëni më më fulirat mu, sepse në qovë se ti e bën fotografi në regulën, te regulën, vish me provoku dikën, ti ki me dalë me qatë djallë ose me qatë qikë, e aj kurqe që i delë sabit, së funksionan më fotografia. Dy orë punën për me nxerë një fotografi në Facebook. Jo, Facebook i sështë trend, po në Instagram ose një me regullu. E pse jo? Pse jo mos me regullu një fotografi në rjetët sociale? Po, po, mirë, më falës edhe kjo më rëndësi. E regullan që fotografi. Për qka regullan? Ska lidhë, për qfar do arsujë? Në qofë se i pëlqen? Në qofë se i single, e regullan për me provoku na ideal ose ana sjellta, sa po? Jo, sështë, jo. E për qka regullohet aja? Për pikë qefit tam. A me pak më ndërlidhë që mështë si fotografi. Po gëndë? A e po nja pas në hushë, s'ko ka dorsh në ardhë. Jo janë ngëmë. Se po shumë jetën? Mos provëni më më fulirat mu, sepse në qofë se ti e bën fotografi në regulën, të e regulën, vish me provoku dikën. Që fotografi në tërgëm pëse e regulën i fotografi? Jo, sepse nesër, mas nesër, ti ki me dalë me qatë djallë ose me qatë qikë, e aj kurqe që i delë sabit, së funksionan më fotografia. Po jo, Anjeza, përmendi që... Vish pak shukë, shë apos shëf mundër lidhë qëtë. Jo, jo, Anjeza... Ja, jutë, me hini që shpa... Jutë, me hini që shpa... Jutë, e përmendi dhe Anjeza që normal, kurdo që të prot, jena gjithshka kunder, po... Që pëse një fotograf? Po shka të prohet ma... Po shka të prohet? Ana, po veç pak me spjegu që të punën e editimit po. Që edhe gjenë, që hajde. Nuk ka mundësi, për shemull, një figur publike që i ka 40 vjetë mos me pasas një rudhe i mutër. Pos në kalëzë një rëgëpenla, qëri dhe rudhe? Të e në shenja, jenë hjeka. Mirë, sot mundësht me jekë, nëse ty të pengojnë i hek rudhe. Po pëse mi hek? Po dikush të dan me hek, se do me... Po e lene më rekose. Janë, së më falë, shumë. Pse, si fotograf, puna editimit, normal që fotografia duhet më editu dhe editim nuk në kupton, veç me hek rrudhat edhe diçka tjetër, po ki kontrast, ki ngjyra, ki me shtu në efekt, në i grej, në i diçka kohë. A doa një fije floku, diçka qëto, është me se normal. A ja te projnë, është e vërtet që i korë, ose që ja te projnë rrëth editimit, po fotografi duhet më editu. Duhet më editu pej teje, që e ki profesion, sepse kë e bën bukur, e regulan, e shet, sepse e ka profesion. Po, veç sot... Se duhet me regulu une, që i kam një animi dalje televizive, dhe është hajde unë gjumë pak, edhe e këqyrëm, se së më ka dalë pak që kja vetull mirë. A në dhe pak që mund është me ndrejtë, që mësë me ndrejtë. Kjo zakonit në edhe marë shumë për femë, pëse mësë me ndrejtë? One nuk jam i predisposun, më qyre në i kojnë televizor që jam i bukur, më qyre që dhëm në i zenë, se për që jam i bukur. Për deresa është oza normale. Po. Shka me regullu, është mirë. Pse jo? Anjeza, e gogja mirë mundësh me folë edhe për që pjesë? Unë e thash edhe ma erët që nëse te prohet normal që është e gabume, po që nuk mundësh me i thonë dikujt, me a drejtu gishtin, pëse ti pi regulon fotët, nuk bënë me i regulu. Jena demokraci bre, pëse cili ka drejt me bo, që ka të donaj me bo? Nëse donë me regulu, leti regulon. Unë e thash edhe veti reguloj. Po kjo së më bënë që jam ma pak e bukur. Bash. Jo mërë me qëma lypi mendimin, se Eriza Blaca ka qeni rapsat, ka thonë një ashti gojës gishtat e shkydet e veshti që dite, one nuk i përzinda kërkuin njetë, abden, me qëma lypi mendimin, one jem kunder, one jem normal, one jem kunder, abden. One jem pro, edhe one jem pro, por kur dojnë momentin që veç i kalion ato i limitit, normal që në mas mund nuk është... One e përmenda dhe thash që ka prej atyre, ndoshta edhe artiste... Ka është e pranushme, te kom pos një rast, që? Fotografi që i bëjë une, nuk i lejoj kërkush tjetër me editu. Të më thonë, editu në studio të jam që të dhe dërzun. E kom dërzun, a kom mundësi? Vesh një rast e kom posë qështë, që e kom dërzu fotografi nga njërës për kësën, kanë dërhy pas punës ta. Edhe u postu fotografi. Në shqyër zotit, i kom të regullume me copyright me kejtësanat, edhe kom bërë report fotografi me njerë. Në Instagram, edhe u hek me njerë. Se nuk lejoj.
Se na e di, unë si fotografon e di deri ku guxoj më shku me editem. Editem, shumë e vërtet, okej. Okay. E cekja Njeza Majerët nuk bën mu bastardu fotografia.